Qendra e rinisë në Malishev ka ndarë certifikata për pjesëmarrësit e kursit të gjuhës angleze të organizuar në bashkëpunim me drejtorinë për kulturën dhe sport të kësaj komune. Drejtori kësaj drejtorie, Recep Mazreku, tha se mbështetja kësaj drejtorie për qendrën rinore do të vazhdoj dhe se konkursi ku do të mund të aplikoj prap kjo qendër me projektet e tyre vetë është hapur. Edhe në mënyrë të vazhdueshme të mbështesim projektet e qendrës rinore dhe projektet e trive në përgjithësi, në mënyrë që sa do pak të krijojmë kushte dhe mundësi që trit ta zhvillojnë aktivitetin e tyre, talentin e tyre në fusha të ndryshme, edhe të kulturës, edhe të vullnetarizmit, edhe të sportit, edhe të rinisë, edhe të gjitha fushat e nevojshme dhe domosdoshme që janë për hidhjen e trive aty. Veç tani e kemi shpallur konkursin për aplikim dhe natyrisht gjithë ato OJQ, edhe të kulturës, edhe OJQ të ndryshme sportive, po edhe të rinisë që kanë projekte dhe cilat i kanë përmbush natyrisht kriteret që janë përcaktuar në konkurs, do të përfitojnë benefite të ndryshme nga komuna në mënyrë që ato natyrisht t'i ofrohen mundësi të rive edhe për trajnime të ndryshme si që keni ju këtë rast, këtë trajnim që keni pasur në gjuhë angleze, po edhe në aktivitetet tjera natyrisht. Kurse drejtori kësaj qendre, Amrosh Helshani, tha se ky kurs rezultoi mjaft i suksesshëm edhe pse u realizua në formën online. Ajo shpreh se pret përkraje nga niveli lokal dhe qendror në realizimin e projekteve të tilla. Ky projekt ka qenë mjaft i suksesshëm në për qendrën e rinis, duke marrë parasysh rezultatin në cilin e kemi arrit me pjesëmarrjen e trive, po ashtu janë realizu disa aktivitete të mira, të cilat kanë dhënë mesazh të mirë për fuqizimin e qendrës së rinis dhe rinis në përgjithësi në komunën e Malishevës. Projekti ka përfshi edhe kurset e gjuhës angleze, të cilat janë mbajtur për shkak të gjendjes me COVID, janë mbajtur në mënyrë virtuale, online, por kanë rezultuar mjaft suksesshme duke marrë parasysh numrin e të interesuarve që kanë apliku për më bon pjesë e këtyre kurseve. Këto kurse do të vazhdojnë dhe do të jenë prap pjesë e planit të punës për vitin 2021. Këto kurse janë mbajtur pa pagesë për të gjithë pjesëmarrësit. Bashkë me vullnetarët e qendrës rinore, ne jemi në përfundim të planit të punës për vitin 2020. Dhe që përmes dritarës televizionit Malisheva kërkojmë mbështetjen e nivelit lokal dhe pse jo edhe të nivelit qendror. Kurse pjesëmarrësit e këtij kursi u shprehën mjaft të kënaqur nga njohuritë e përvetësuara, si dhe presin organizime të tilla edhe në vazhdim. Përshëndetje, unë jam Leonard Supaj, jam nxënës i gjimnazit Hamdi Baisha, kryesisht vjej mësimet në klasën e 11. Unë parashtoj me lumtur që kam qenë pjesë e një kursi tillë, të mbajtur dhe të implementuar nga qendra rinore Malishev, do të thonë ka qenë kurs për zhvillimin dhe aftësimin e shkallësive të gjuhës angleze. Me të vërtetë kam pasur përvojë të mirë, edhe pse kursi është mbajtur online, ka qenë mjaft fitimpres për mua dhe besoj edhe për të pranueshmit të tjerë. Ka qenë pra edhe kursi organizuar nga qendra rinore Malishev, kursi i gjuhës angleze i mbajtur online për shkak të pandemisë me ligjërues ose profesor që lirin të lokën. Ka qenë një përvoj bajagi e mirë, në mesin e shumë përvojave të tjera, ka ndiku që me përvecu akoma më shumë gjuhën angleze, në të njëjtën kohë dhe më bë pjesë e këti gjirit ngrohtë familjar që ofrohet në qendra rinore Malishevës. Do të jem e pranishme, shpresoj që dhe në të ardhmen të jem një ndër organizatore të këtyre aktivitete vullnetare që organizohen në qendrën rinore të Malishevës. Ky kurs u ofrua pa pagesë për 30 pjesëmarrës, profesor i së cilës ishte vullnetari kësaj qendre Çlirim Telaku.